Ekipi i kandidatëve për deputet e Partisë Demokratike në Gjirokastër është prezentuar mes ditën e djeshme në një takim me struktura drejtuese vendore të qarkut. Kryesuesi i listës e kandidatëve për deputet, profesor dr. Tritan Sheu, ka vlerësuar potencialin e lartë të gjithë pjesëtarëve të listës së PD-s. Për qarkun duke qenë një listë fort me emra intelektualësh, me peshë në të gjitha fushat. Në drejtimin e Partisë Demokratike, do të përballet për të dhënë goditjen përfundimtare të regjimit autokratësh, kleptokratësh, të regjimit cili po diskriminon, po rënon, jo vetëm vendin tërsi, po dhe çdo familje qytetare, pikrisht, duke i trajtuar njerëzit si sklepër, që sot e tutje, këto motorra duhet buçasin nga zhurma e fuqisë plot për të dhënë sinjalin e fitores tonë, sepse tillë është këta nisur Shqipëria, i tillë është trashu zullumi që në do të apresim në 25 prill. Ndërsa zoti Roland Bejko, pedagog i shkencave të komunikimit në Universitetin e Tiranës, shpreu bindjen e tij të plotë se Partia Demokratike në Gjirokastër është e aftë për të marrë dy mandate deputetësh nëse flitet me gjuhën e shifrave. Mjekët që kemi në ekip dhe përvoja juaj aty janë kontaktet e drejt për drejta me qytetarët. Përvoja e madhe që ka gjithë se cili nga ne, do të na bëj që të realizojmë ato objektiv që kemi, Partia Demokratike të marri mandatet që i takojnë nga populli, pra ne duhet marrim dy mandate. Entela Sheha Fico është një emër që synon të zjeroj gamën e votave dhe të zhgënjurve dhe elektoratit grin në Gjirokastër. Si njërisi në listën e kandidatve të Partisë Demokratike, Zonja Sheha Fico u shpreh në takimin e djeshëm se beson se Gjirokastra do të di të reagojë ndaj padrejësive 8-vjeçare që i kanë shkaktuar nivel të lartë papunësie dhe emigrimi masiv. Gjirokastra duhet ta kuptojë që figurat që vijnë nga Partia Demokratike janë figurat që përfaqësojnë Gjirokastrën, janë figura profesionale. Nuk janë njerëz që nuk e njohin, nuk dinë çfarë është Gjirokastra, vinë marr votën dhe largohen. Kam bindjen kësa here shumë të fort, ashtu si kurse i kisha 92-shin, që Partia Demokratike bashkë me aleatët do të arrëzojnë këtë sistem të ngritur në këto 8 vite. Kandidatura në listën e Partisë Demokratike në Gjirokastër janë përfaqësues të vlerave intelektuale dhe kontribute në jetën sociale, por edhe politike të vendit.